Policët e inkriminuar apo ata që i shërben krimit duhet të shqetësohen, sipas ministrit të Brendshëm Tauland Balla, është vetëm çështje kohe që mbështetësit e krimit me uniformë të japin llogari për para drejtësisë. Ata punojnë së policie shtetit, që bëhen buroj apo i ofrojnë mbështetje krimit dhe palishmërisë çdo lloji, i kanë ditët dhe orët të numëruara. Ata nuk përfaqësojnë policinë shtetit dhe do japin llogari pa shumë bonus për para drejtësisë. Në ceremoninë e diplomimit të 96 studentëve të programit Bachelor nga Fakulteti i Sigurisë dhe Hetimit, si dhe 31 ekspertëve të policisë për funksionet të veçanta, Balla foli edhe për synimet ku e shevim si në policisë. Synimi ynë është ta vendosim policinë e shtetit në kryet institucioneve më të besueshme. Fakt për mua është objektivi të jetë policia e shtetit institucioni më i besuar në vend. Për efektive të rinj që nga nesër i bashkohen policisë, Tauland Balla ka një mesazh. Juftoj gjithashtu të mos i trahtoni kur idealet dhe parimet që u theqin, dhe edhe nëse mjedisi për rreth mund t'ju tundoj për të bërë të punë. Juftoj të mos i trahtoni kur dëshmorët e policisë shtetit dhe gjakun e tyre. Para të diplomuarve foli kryepolici Muhamet Rumbullaku, i cili nuk harroi t'ju kujtoj atyre detyren e shenjtë për të cilën u betuan. Më lejoni t'ju kujtoj detyren e shenjtë, të cilin keni marrë për sipër frymë, t'i shërbim komunitetit me gjithë përkushtimin e tyre, për të përballur me të gjitha sfidat që na përball krimi. Specialistët e fushave të veçanta si kimi, biologji, IT do të shërbejnë në funksione specifike dhe shumë të rëndësishme për rendin dhe sigurinë. Në fund të ceremonisë u shqiptua formula e betimit për të gjithë të rinjtë që tashmë janë pjesë integrale e policisë së shtetit.